kruja tradicionale erdhi në pazarin e ri në kryeqytet. 10 artizan nga ky qytet ekspozuan produktet e tyre në këtë hapësirë. Fondacioni Shqiptaro-Amerikan për Zhvillim në bashkëpunim me Bashkinë e Tiranës dhe të Krujës organizuan Mozaik Kruj dhe Artisans Fashion Night. Aktivitete këto për të promovuar bizneset dhe vlerat të zonës ku operojnë. Ky është një organizëm që jeton, edhe filozofia edhe e fondit, po edhe bashkisë ka qenë të investojmë në projekte që jo vetëm i bëjnë gjërat e bukura, por që i bëjnë jetët e bukura. Dhe unë besoj që më shumë se sa një projekt me 1000 detaje të bukura, ky është një projekt që ka ndryshuar jetën e 1000 njerëzve, që është bërë më e bukur prej faktit që kanë një vend pune, punojnë me djersën e tyre në një ambient që duket kaq fantastik. So it's an incredible pleasure for me to be here Atë jam me vërtet i kënaqur që jam këtu sot me zotin kryetar bashkie dhe me zonën Gjermeni për të festuar këto gurë të vjetër që sot janë kthyer në një projekt jashtëzakonisht fantastik. Dhe fatmirësisht projekti ka dalë edhe më bukur sa thashë mendonim ne para disa muajsh. Pas pazarit të ri, Bashkia e Tiranës do të bashkëpunojë me Fondin Shqiptaro-Amerikan për Zhvillim për realizimin e të tjera projekteve. Mezi pres që në fakt pas suksesit pazarit të ri ne të vazhdojmë me disa projekte tjera, kështu që jemi në bisedim me fondin se cili do të jetë projekti uni arqëm edhe investimi uni arqëm në qytetin e Tiranës, po sot besoj është një kohë mirënjohje, mirënjohje nga zemra për gjithë ata që kanë kaluar ditë dhe netë tëra në një projekt me kaq shumë detaje, po që besoj ka përfunduar në perfeksion. Pazari i ri u përrua zyrtarisht në muajin mars. Rreth 300 subjekte ushtrojnë aktivitete në këtë hapësirë. 135 subjekte tregtojnë fruta perime, 25 janë tezga që kanë si specialitet tregtimin e mishit dhe të peshkut, ndërsa një vend i veçantë i është dedikuar artizanatit tradicional.